Zonja dhe zotri, mirë prisni në studio Besmir Bitrak. Ka qenë një kohë kur dhe unë kam parë. Unë hyjtë ajo kategoritë verbrish që dikur kanë shikuar. Kështu e nisë historinë e ti, Emiliano. Emiliano, për ju që ne nuk e njini, është një djalë i jashtëzakonshëm që pavarësisht se nuk she, ai ishte larg. Emiliano e di se ku do të shkoj, di se çfarë do që të realizoj. Historia e Emilianos fillon në 97-ën. Në 97-ën, nuk kishim shumë lodra, thot Emiliano. Edhe më shumë luani marën për e vërteti. Ishim shumë fëmijë që luani marën për e vërteti, ishte diçka normale. Në një moment, unë kapa një lëndë plase nga ato të ushtrisë, edhe lënda plase shpërtheu. Mua më dërguan në spital. Aty, përveç dëmëve tjera, më thanë se më kishte yrë një copës dhe vogël metali në sy. Nuk isha dhimbje, nuk isha shenjë. Unë shikoja, vazhdoja shikoja. Dija vetëm se kisha një copës të vogël metali, më pak se 1 mm në sy. Vazhdova dhe bashkëtova me copësën time të vogël metalit për shumë vite. Dhe isha shkova në universitet. Në universitet studiova për inxhinieri elektronike dhe aty qëndroja shumë gjatë për para kompjutereve. Aty filloj të më rëndoje shikimi. Mora syze, por nuk bën efekt. Përkundrazi, efekti filloj të shtoj. Atër shkova të vizitojmë të një klinik ku thanë se kishte bashkëpunime doktorë shumë të mirë që vinin nga Moska. Këta doktorët e mirë më thanë që unë duhet të bëja ndërhyrje për ta hequr atë copësën e vogël të metalit, por jo këtu në Shqipëri, sepse këtu s'kishin mjetet e duhura për ta bërë ndërhyrjen. Kështu që duhet shkoja në Moskë. Moska ishte shumë e shtrenjtë, shumë e shtrenjtë. Por mami dhe babi im do bënin gjithçka për mua. Ne mezi e kishim marrë ato. Ato kushtet vështira, ajo tokë ishte e vetmja shpresë për familjen tonë. Mami dhe babi nuk menduan dy herë. E shitën tokën. E shitën për sytë e mi. Doja shumë që gjëja fundi që qia një jetë ishin sytë e nënës time. Por janë bukuritë e Moskës. Mos shkova vetëm, isha vetëm 20 vjeç. Shkova vetëm për të kursyer para. Më kanë ngelur të skalitura në kujtesë të gjitha bukuritë e Moskës, Kremlini, katedralja, edhe sytë e moskoviteve. Kishin fytyra të bardha dhe sy si qelqë, si ata gurët që janë në fund të detit. Dhe gjithë kohës të lotuar, ndoshta e kishin nga moti. Gjithë operacioni kushtoi $16,000. $16,000 për të humbur sytë. Deri në atë kohë, as më binte ndërmend që kishte njerëz të verbër. As e imagjinoja që ekzistonin. Kisha parë vetëm një djalë të rinj në qytetin studenti, me cilin shkëmbehesha për vetëm 5 sekonda, i cili më krijonte siklet. E shija ishte një djalë i ri me kapele të zezë, me syze të zeza, dhe megjithëse shkëmbeheshim për vetëm 5 sekonda, unë shtyesha instinktivisht në krahun tjetër të rrugës. Si duket e panjohura cilë siklet. Kur u zgjova nga operacioni, me mend që e përjetova keq. Ditët po kalonin dhe unë vazhdoja të isha me fashën në sy. Po mendoja çfarë po ndodh. S'po ndodhte asgjë. Vendosën të më operonin për herë të dytë. Edhe doktori që do më operonte për herë të dytë ishte një doktor i famshëm për ta. Ishte si tip VIP. Ai s'kishte ndodhur kurrë që ai doktor të vinte aty dhe të bënte operacione të tilla. Ata ishin të gjithë shumë të lumtur, shumë të gëzuar që po vinte ai doktor. Përveç meje. Vetëm unë nuk isha i lumtur. Operacioni i dytë ishte për të kuptuar se çfarë kishte ndodhur. Kishte ndodhur ajo që ma kishin humbur përfundimisht shikimin. Retina e syrit djathtë ishte dëmtuar nga bisturia, kurse ajo e syrit majt nga presioni i gjakut. Ne jeta në spital për rreth 2 muaj. Thjesht më braktisë. Një djalë i ri që nuk dit gjuhën, që nuk shikon, i braktisur në një spital të huaj, nuk morën përsipër as të më ktheni në Shqipëri. Kur e kuptova se çfarë po ndodhte, mora një mikun tim në telefon dhe i thashë të më kthente në shtëpi. Erdha në Tiranë. Tirana për mua kishte humbur kuptimin. Prandaj u ktheva në fshat, në Lushnjë.
doja të rija vetëm, mos shikoja njeri, rashtë në depresion. Imaginoni, një djalë i ri, 20 vjeçar, që nuk shemë. Jeta ime nuk ishte më kuptim. Rreth 2 muaj nuk kam dalë fare nga shtëpia. Dilja vetëm në oborë dhe natën vonë që mos më shikoni njerëzit, sepse shtëpinë kam në vend caktuar ku njerëzit duhet kalojnë përmes shtëpisë time për dalë në rrugë. Prandaj dilja shumë vonë. Dilja edhe vetëm në oborë. Oborin e kam të mbjellë me portokalla dhe me zambak të bardhë. Zambak të bardhë i kam lulet e mia të preferuara. Kam gjetur një cep të oborit, edhe aty rija dhe pija birë. Njerëzit thonë që alkoholi të bën të harosh, kështu që edhe unë fillova të pija atko. E teksa po shijoja birën time dhe aromën e zambakëve, dëgjoj hapa që po apo afroheshin. U tmerova. Në atko vazhdoja dhe ndiqesha te klinika që më çoi në Moskë. Ata vazhdonin më mbanin me mashtrime, shikimi do të vi. Derisa pas disa muajsh, babi im vdiq. Në një atak në zemër. Ata e përdorën në mënyrën më të keqe të mundshme. Thanë që me qënë se pësove këtë traumë të dytë, tani mund mos të kthehet me shikimi. Nërkoj ishte komplet e kundërta, ishte mosardhje e shikimi tim që e goditi babin tim aj shumë sa i rojit. Sa ishte gjallë, edhe pse nuk e shikoje e ndjeja vuajtjen e ti. Fliste shumë pak. Është nga që s'kishte çfarë më thoshtë. Ose ndoshta nga që nuk donte që të kuptoja dhimbjen e tij. Gjithsesi nga vdekja e babit nuk është se kam takuar, s'takoja më njerëz fare, prandaj u tmerova kur dëgjova hapat që po afroheshin drejt oborit tim. Hapat ndaluan. Unë umpiva. Zëri i burrit më foli. Ishte komshiu përballë që më kishte parë disa netresh që dilja në obor dhe rria vetëm dhe kishte ardhur të më përshëndeste. Instinktivisht e ftova brenda, edhe ndaj të mbash gjatë. Deri në orët e para të mëngjesit, kemi pirë rreth 20 bira. Folëm për gjithçka përveç se për hallin tim. Madje ai më shumë foli për hallet e veta. Kjo bisedë thjesht njerëzore më dha aq shumë guxim, aq shumë kurajë sa të nesër më vendosa që të dal. Gjeta një justifikim, thashë do shkoj të bëj pazarët dhe 400 metra rrugë i kam bërë për 3 orë gjysmë. Gjithë njerëzit më ndalonin, më ngushëllonin, më flisnin, unë i dëgjoja me sportivitet gjitha fjalët e tyre. E pash dhe e kuptova që nuk ju shkaktoja atë cikletin që më kishte shkaktuar mua i verbrin që ishte studenti. Madje, kishte njerëz nga ata që vinin dhe kërkonin që të rregulloja celularin. Në atë kohë celularët kanë qenë pa audio, kështu që unë e mësova përmendësh që me kaq shtypjet butonit rrija gjithë ditën telefon. Me kaq shtypje të këtij butoni shkoj në filan 10 menus. Me aq shtypje të tjera shkoj në filan 10 tjetër menus. U bëra ekspert. Saqë njerëzit filluan të mendonin se unë shikoja apo bëja gjëja. Të gjitha këto duken si gjëra të vogla, por në fakt janë impulse vetbesimi. Edhe një i verbër më shumë se sa problemosh, ka nevojë për vetbesim. Vetbesimi është vetëm mënyrë për të kthyer jetës. Vetbesimi është gjithçka. Edhe mua më ktheu ai burr që qëndroi përpara oborit tim me zambak të bardhë. Më pas shkova në Austri, në Gjermani, por askund nuk mundën të rikuperoj gabimin që bën në Moskë. Por kisha marr guxim dhe vetbesim. Dhe vendosa të kthehem në Tiranë dhe të studioj për psikologji. Bleva regjistrues, edhe librat mi lexonin shoqet e klasës. Aty kam njohur njerëz të mrekullueshëm, miq fantastik. Mbas e bënte fakti që studionin për psikologji që ti kuptonin njerëzit. Më pas studiova për gazetari. Isha bërë disi i famshëm se kisha punuar dhe me Bera Grabockën për një emision me shumë dashuri. Më kujtoha që në atë kohë në fund të emisionit më kërkuan që të bëj dhe atë kërcimin që bërë Al Pacino tek kërcimin e famshëm të Arom Gruaja. Bëra treja prova, por nuk po e arrija dot edhe batuta më doli vetvetiu. Thash, unë e kërcej, por Al Pacino bën si kur nuk shikon, unë nuk shikoj me gjithmonë. Në 2010 mbarova masterin për psikologji klinike. Jam diplomuar me medalje ari, vetëm 3 vete mbarova me mesatare në 10. Në 2012 mbaroi një master tjetër për shkencë komunikimi. Edhe në 2015 jam futur në institutin të ndëndësve që nuk shikojnë.
Jam futur edukimit sepse besoj se edukimi special për të gjitha kategoritë të zgjidh gjithë problemet për punësim dhe pavarësim për jetën. Njerëzit që nuk shikojnë nuk kanë nevojën për lëmosh, kanë nevojë që t'u japësh mjetet e duhura për t'i marrë vetë informacionet. Unë dua që të tëra sistemet jenë dhe në gjuhën shqipe. Të ketë sisteme audio që të përdoren për trena, në për autobuza, në për ashensora. Gjë më e bukur që më ka ngelur në mendje nga Londra ku bëra doktoraturën, ishte në metro. Ishte fraza Mind the Gap. Është ai ndeku i vogël që duhet bësh kujdes ta kapërdesh mos rrezohesh. Por në të kohë është dhe një metaforë. Është një ndek i vogël vetbesimi. Nëse dikush nuk të ndihmon për ta kapërcyer, ti do të rrezohesh. E kjo është lufta ime. Kudo që ka nevojë, kudo që ka nevojë ti krijojmë kushtet që të kapërcejë ndekun. Historia e Emilianos fillon në 97-ën. Në fakt, Emiliano është 97-a jonë. Ajo që fari ka ndodhur ati fizikisht, ka ndodhur të gjithve shpirtërisht.